Ministria e Mbrojtjes nuk i ka konfirmuar e as mohuar pretendimet e pronarëve Future Minds Academy dhe Miga Sky Shield për testim të dronit kamikaz skifteri K1 e as pretendimin se Kosova mund të godas me dron 1000 kilometra larg. Në një përgjigje, Ministria ka thënë se nuk ka informata lidhur me videon. 2 muaj më parë, kompaninë që thotë se prodhon dron në Xhilan e ka vizituar kryeministrin në detyrë. Lidhur me dronin e quajtur K1, nuk kemi zhvilluar asnjë diskutim dhe nuk disponojmë informacione të mjaftueshme në lidhje me prodhimin, lejet për testim, procesin e testimit apo çështje të tjera përkatëse. Aktualisht nuk mund të konfirmojmë detaje shtesë për këtë çështje. Megjithatë, institucionet përkatëse janë duke e përcjellë situatën për të gjitha aspektet e nevojshme në përputhje me kompetencat ligjore. Future Minds Academy është kompani me aktivitet primar arsimin, kurse Miga në pronësi të ndërtuesit Muhamet Ajrullahu e ka prodhimin e makinerisë luftarake si aktivitet kryesor. Ajrullahu në një përgjigje për kohën nuk ka treguar për lokacionin ku është kryer testimi e as detaje të tjera të produktit. Një burim në institucionet e sigurisë ka ngritur dyshime se droni që shihet në video mund të jetë montuar duke u mbështetur në materiale të bljera në Kinë, shtet i cili konteston shtetësinë e Kosovës. E dyshime të ngjashme ka ngritur edhe analisti politik Latif Mustafa, i cili ka theksuar se ka pak transparencë pas publikimit të videos. Testimin e dronit vetvrasës skifteri tashmë e pas kanë emetuar shumë media, po këtu diçka s'është në rregull. Mungon transparenca, edhe nëse është i vërtet suksesi i goditjes, a nuk duhet të bëhet kjo në prezencë të FSK-s, KFOR-it dhe institucioneve të sigurisë? Edhe për prodhimin e armëve më të thjeshta, legjislacioni i Kosovës kërkon pajisje me leje në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Së fundi, qeveria në detyrë ka premtuar ndërtimin e fabrikave të armatimit që nënkuptojnë edhe ndryshime ligjore që rregullojnë dhe mundsojnë prodhimin e armatimeve. Në bazë të aplikacionit Hive Moderation, videoja që është publikuar të dielën ka gjasa të jetë bërë me ndihmë të inteligjencës artificiale e rreziku i kësaj përqindjeje sipas aplikacionit vlerësohet 99% në fundin e videos ku ndodh goditja e cakut. Në Xhilan në nëntor të vitit të kaluar, kompaniti ka vizituar kryeministrin në detyrë Albin Kurti. Ai pati shkruar në Facebook se dronët luftarak po i prodhojmë edhe vetë. Burimet i kanë thënë kohës se ato që i ka prezantuar kryeministri në Facebook si dron luftarak ishin maketa. Të dyja kompanit janë relativisht të reja dhe janë hapur vitin e kaluar.